Un nome? Mir Miesi. Mir Mies. Klaus hat Teto, eh? Et Teto. Un jam baba I altinit. Ah, altufit. Ča di un si do nije. A u lot? A hoć skeć me djeti škole? Oh, čakam he. Tri škola kam kontrolu me zezjeta. Pra se s'keni arda si he, nuk I kam pano I he. Puna. Baba I altufit, eh? Dalohet altufit. E I mir, eh? I vet mi pa uniforme. Mir ke I baci ke arda. Hajtë se të shpo bisedojnë. Mundësisht me më prit pak, se jam nëse. Jo, dakor t'jo pres. Miru pafshë. Zotni, më falëse, edhe emlin së të di. Latif. Latif, zotni Latif. Keni ba shumë mirë që keni arë për djalin, mu interesu. A da është marë ma shpesh? Pa, tri shkolla kam kontrolu me zezjeta. Shikon ka, se së keni arë dhe një herë. E pash. Altufin e pa që me jetë. Falim nërës. Se keni një djal. Kam falë. Kam falë. E mirë, e? Ja, keni një djal shumë problematik. Më vjen keqë e dhe këte. Ja. Pa, për besë. Altini, banë shumë zhurë në klasë. Ja. Ikë prej mësimët. Banë akrobacinë në klasë, i banë fëmijë me qeshë. Pa le pas taj mësime që është. Mos pëtë. Mos pëtë. Ja. Pa hezitim, po të them se ka nga 34 për çdo lanë. Jam. Nul kretë. Absolutisht dinë në zgjanë. Sa është i vemenë që më dhatë celular, keni ba shumë gabin që ja keni ble. Qa me bo, doja I vetja ka ble. Doja, e? Jon të maqu doja të dam. Tri herë njove që ngruja me fjeta dje. Që këj marën me muzikë. Ashtu, e? Edhe doja I vetë është DJ edhin. A doja me DJ. Jo, atë. Si do t'ja bajnë? Që është një kja Terezi? Jo, kja nuk ka Terezi. A nuk e një gjithë ty? E, po. Katësh atë reshti ka. Ja. Ka pa. Që, katësh. Po marim katësh. Letërsi, e? Shumë I do, teper. Po bëj që di, pra. Nuk sënë fare. I qënë herë mërë stilu lapse në mu prej durve. Ja. Letër, po si fletore. Absolutisht, vjenë shkollë kretë me durë në gjepa. Po, këtë lëna të kokaika, që ke ka një atë? Si? Kokaik. Kja është kemi, zutni, nuk ka kokaik. Jo mërë se me paken kokain, kisha marë lajtën bërë të punë, po. Aha, në që thot djallë, në që thot djallë, e marë me gazi. Kemi, kotësh prap. Po, resht kotësh atë, resht. Qënë është janë mekanikë? Kush është? Jo, ja, matematikë. E, matematika. Matematikë, që më për t'i bëj një pytje thjeshtë. Atish. Altin, ma elementarja pytje. Sa bëjnë dy, Altin? Që pytje? E? Se janë Pitagora, ma I zishtë. Dy, pes bëjnë. Urna, se ko I denë. Je pjellë I mundësi tjetër. Pa kja është e te për zëtë një fajnë. Sa bëjnë mërbab dy? Tri mërbab bëjnë. Orna, mërë se ka idejnë, mërë mësë lopë. Lutëm shumë edhe I mundësi e bja. Ja mundësi, shkam qaj në të shi, po e pysë për I për I lanë tjetër të lutëm. Ha. Ja, po e pysë për një histori. Kur ka ra muri Berlinit? He. Muri Berlinit kytë e di, bo. He, për e thuje. Pa. Thuje mërë bo. Muri Berlinit koro masja shanë. He. Masja shanë koro muri. Nuk din heq, kuptan nuk ja ka idejnë se kurse tek. Ja të lutëm shumë, si ven faj, se të mënë. Pa u shem nuk ka si me ro. Ashtu, e? Po. Pa të zëpët të më, pa s'ka pas ku me nga. Ja I ka gjo, I ka gjo dojzë vetë. Ti një dhe ju ma zisaj. Ja I ka gjo dojzë vetë. A doja vetë vetë, e? Pa, original. Kur ka bon një gjë doja vetë vetë. Ja, nuk është puna kur ka bon, po jo. Ja, në dojave. Jo, është është. E, mërë altin. Të shti altin që kjo. Hajtë se di qka zëtë një. Pa, pajmë për. Hajtë, pa thona. Pa. Nuk lejohet me toleru dhe në këtë shkallë për hajtë se festat janë e vitirije. Por është puna që altini duhet me bërë këthesë rrenësore, zëtëni. Ja, duhet me bërë këthesë, ba. Absolutisht duhet me nërshu, altini. Do të bëjnë se zëbën. Altini duhet bëhet I disiplinum se zëbën, zëtëni. Se zëbën, do të bëjnë. Me arë në shkollë gjdo ditë, me vesh uniformën si gjithë fëmi tjerë. Ba. Mos me bërë zhurë, mos me ikë prej mësimit. Ba. Altin? He, si ka zysh. He, se me suha më nga. Ja, më Se pa shakëj dhe I vi, që s'ta bëjë rrenë me më falë të anë botë,
Mas 10 vjeç deputet kam u bo. E kema apo hajër, në i që patëm. A thu, mërel tëf. Për këj di ti pa. Ja deputet, pa, pa, pa. Jo ti për sy të vodit, deputet e ka pak me këtë amen që ka. Këj, këj bëjt minister. Këtë të shi, më ka gjo mu. Ashtu. Sa është i vendosën. Një mërë zëtë një, të shi, unë thamë se edhe ju, pa. Do t'i fje me mojtë, ma për altimi, ma për angjinit familjar. Pra, pra, në bol jena më nuk, pra, 15 vjeq ja ko do më gjeni. Ashtu, e? Atëherë mirë arshë e herë tjera, më arë më shpesh. Më shpesh, e? Më shpesh. Më të tash që mësova shkollën, e që të njoftë alë të vi. Hajde sa herë du. Tëri herë njovi du më gjemu. Tëri herë del bol për nese. Ne e te kena ditë takimit, mund është marë kur. Falminderit.